Drejtoria Arsimore Rajonale në Shkodër është shprehur lidhur me problemet e ditëve të fundit në shpërndarjen e teksteve shkollore. Inspektori Dar Shkodër Entri Çaku thotë se po monitorohet gjithë thecuria e shpërndarjes së librave. Sipas Çakut ka patur mungesa në tekste për shkak të mosvendosjes së hologrameve nga Ministria e Arsimit, kryesisht për klasën e 10, e cila si vjet starton me kurrikula të reja. Vazhdon shpërndarja, vazhdon shitja nëpër pika për tekste të caktuara që ka pas mangësi. Mangësitë kanë arë si pasoj e mungesës së hologrames, pra sepse çdo tekst sot shitet me pullën, pra me hologramën e Ministrisë së Arsimit. Gjithashtu ju bëj me dije që nga dita e dieshme dhe sot në vazhdim, gjithë tekstet e klasës së 10, që përzgjedhja aty ne ka qenë me datën 30 gusht, dhe sigurisht porosia ka qenë pak më e vonë, janë në treg, lëndë gjeografi, tik, histori, fizik dhe qytetari. Inspektori i Dar shpreh se shpërndarja e librave do të vazhdojë derisa të pajiset edhe nxënësi i fundit me tekste shkollore. Shpërndarja e teksteve përfundon atëherë kur të pajiset çdo nxënës me tekstin. Shpërndarja e teksteve vazhdon që nga data 25 gusht, ku ka patur shumë kontestime nga qytetarët për mungesën e teksteve dhe pikave të pakta që merren me shpërndarjen e librave shkollore.